Turistët nuk largohen nga Saranda, edhe pas përfundimit të verës së nxehtë, 80% e kapaciteteve në strukturat akomoduese të qytetit jugor janë të rezervuara. Qetësia dhe çmimet më të lira se në pikun e sezonit u mundsojnë pushime në shtator edhe më tej, turisteve të një grup moshe më të madhe që preferojnë të jenë larg zhurmave apo të tjerëve që nuk mundën të pushojnë në verë. Vendosëm të vinim në këtë periudhë në pajtim edhe me pushimet prej punës sonë. U bëm një grup të cilve na u përshtat koha të vinim këtu. Ne erdhëm dje dhe deri tani qendra na duket plot me turistë, por është vend turistik prandaj. E zgjodhëm Shqipërinë sepse është vend i bukur, gjithashtu na është sugjeruar, por edhe sepse e gjetëm me okazion. Donim të provonim një vend të ri, është hera e parë që vim këtu. Por kreu në shoqatës operatorëve turistik në Saranda, Erben Çipa, ky shtator ka një numër të lartë pushuesish si asnjëherë më parë. Po sezoni i vjeshtes në fakt nuk duket si sezon vjeshte, është sezon vera, ku bëhet këtë tempo, në fakt se shtatori vazhdon në pothuajse në të njëjtë ritëm me muajin e gusht, nëse jo kip për kip, por në nivelin 80% pa dyshim po, dhe kjo vërtetohet në bulevardin e Saradës dhe në shërbimet të cilat ne ofrojmë. Është diçka unikare, diçka që s'ka dot më parë, dhe uroj, ashtu si kurse unë shprejnë, tjetë të gënajkë të gjithë gjithetarë Sarandës të cilin ka qenë shërbim turizmi. Në këtë periudhë, Saranda preferohet mësë shumë të nga spanjollët, italianët dhe skandinavët. Kjo tipologi pushuesish nxjerr jashtë lojë apartamentet, pasi janë të prirur për t'u akomoduar në hotelet e vijës të parë dhe të dytë. Përsa i përket tipologjisë së turistit, vazhdojmë akoma me turist italian, të cilin dominojnë, turist spanjoll në një përkëndje të konsiderueshme, dhe janë skandinavët, moshat e mesme dhe moshat e treta, të cilat priten, ashtu si kurse edhe po vinë këtë moment, për të mbyllur të paktën muajin shtator, kjo e sigurt. Deri në fund të tetorit, Saranda do të presë mira pushues të tjerë, që kanë prenotuar për muajt e vjeshtës.